Dje kam bërë dy propozime. Ju adresohen vajzave edhe grave në këtë vend. Shëndetit tyre, gjendjes shëndetësore, emocionale, edhe shoqërore. Naturisht, në atë ditë sot, unë kuptoj edhe ironin edhe përqeshjen. Jemi në vendin ku ironia edhe përqeshja janë simbole që na identifikojnë, por sinqerisht jam intolerant ndaj budallëkut pa dijes e mbi gjitha ignorancës që vazhdon të jetë epike në këtë vend. Shikoni, unë vazhdoj të mendoj se cikli menstrual tek vajzat dhe tek gratë ju krijon atyre patjetër shqetësime shëndetësore e pastaj me impakt sa i takon studimit në përshkolla apo me impakt në punën që ato kryjnë. Naturisht, meritojnë pushim.